Kryetaria e Bashkisë Voltan Ademi ka inspektuar punimet që po bëhen në kanalin Vadidës në Gurin e Zi. Një ndër investimet më të rëndësishme që Bashkia Shkodër po realizon këtë vit, me financat të alokuara në fushën e vaditjes edhe të kullimit, është kanali i kullimit Juban Guri Zi, është mundësia për të vadit rreth 500 hektar tokë. Ka një ndër prioritetet e vendosura edhe gjatë fushatës tonë elektorale si një kërkesë për të rehabilitu dhe për të investu. Nuk është investu dhe nuk është riparuar prej më shumë se 8 vitesh. Krye bashkiakja tha se kullimi dhe vaditja janë prioritet. Kullimi metet prioritet. Ne do fillojmë tani, jemi në fazën e tenderimit për disa kanale të tjera kulluse dhe posaçërisht në njësinë administrative Bërdic bëhet fjalë për 2 kanale kulluse, në njësinë administrative Ana Malit për 3 kanale kulluse, në njësinë administrative Dajç për 2 kanale të tjera kulluse. E pyetur nëse është vonë kjo ndërhyrje në kanalet Vadice dhe kulluese, kryebashkiakja tha se tani është e mundur ndërsa kërkon një rishikim të ligjit për prokurimet publike sepse sjell vonesa të kota. Bëhet në kohën e mundur nga Bashkia Shkodër për t'u financuar. Unë dua t'ju kujtoj që transferimi i këtyre funksioneve ka ndodhur në mesin e shkurtit të vitit 2016. Nuk kemi trashëguar një gjatë të tillë për gjithë infrastrukturën. Ligji parashikon problematika që në një farë mënyre nuk lehtësojnë, përkundrazi bëjnë më shumë se burokratike pjesën e shqyrtimit të ankesave pas ankesave, nga njëherë shpesh edhe të pabazuara, që në fakt dëmtojnë procesin dhe shtyjnë mafatet kohore. Prandaj ky është një nga problematikat më të mëdha dhe sigurisht ne do të donim që të rishihej edhe në aspektin procedural pjesa e prokurimit publik, që në një farë mënyrë do donte të reflektonte jo vetëm ato kritere që përcakton ligji, por edhe pjesën që lidhet me cilësinë e punimeve. Bashkia Shkodër po ndërhyn në disa prej kanaleve vadice dhe kulluese në zona të ndryshme, por sërish mbetet një prej problematikave më të mëdha për fermerët.